fillojmë probleme me Tanin. Ti që ke probleme me Tanin, unë të kam hytë te pjesa jote me Tanin. Jo. Nuk flas ma me Tanin ma. Atëherë pse flet? Unë s'kam shok ma. Pse flet? E di shumë mirë që loja Mirit nuk më ka pëlqy ndonjëherë. Kam thënë që se ti do me mbështet diçka që nuk unë nuk e gjej, unë do bëj sikur s'e di. Loja Mirit, ça ka ba Mirit keqe? Si? Ça ka ba Miri? Po s'më ka pëlqy mor loja e tij. A të vjen keq që Mirin për po jo, shembull me dal? Jo, me dal si shfrytëzues femrash mu nuk më pëlqen fare, jam kundra. A pyet pak loja ime që s'i ka pëlqy si? Fare, zero, kundra. Ja, i kanë marrë Po jam më mirë, jam kundra, a kam qenë këtu, mund t'isha bo me ty kur doja. Ça loje? Loja që ke afru gjithë personat e tjerë edhe ato persona kanë dalë. Ti ke afru gjithmonë ato persona që janë afru te ti, po. Unë nuk jam afru ndonjëherë te ti, jam afru ndonjëherë te ti, jo, sepse s'kam dash të jem pjesë e lojës tane, fare, zero, ja ku e ke Rogertin që do me qenë pjesë e lojës tane. Apo do flasësh vetëm po vetë? Po pra, fol, po ta kam thënë unë, ta kam thënë. Po lema ça ke thënë, edhe unë ta kam thënë. E mirë mos flasim se i kemi thënë. Po pse do t'jap unë argument ty, mu s'më pëlqen o djali i dashur. Ti thua, mua s'më pëlqen loja e tij. Ça loje kam bërë unë që s'ka pëlqy ty? Ma thuj pak. Loja me Selinin. Ça kam bërë me Selinin? Sepse ti, loja me Selinin, gjitha gjana që i ke përdor... Kush janë gjanat? Gjitha fjalë që ke thënë. Me Selinin e? Me Selinin ose loja jote edhe vetëm. Ça fjale s'kam thënë me Selinin? O, Miri, si, ke, si e ke ndërtu? Si e ke ndërtu lojën me Selin, po. mu nuk më pëlqen. Po kush pra si? Do të përmendun fjalët e prajmeve. Po, e di ça është kjo që thua ti? Mua s'më, mua s'më pëlqen ti Juela se ke nejt me Rogertin. Po në rregull, po e kanë thënë po njerëzit. E kanë thënë njerëzit. Nuk është lojë, unë them ti thua loja. E kanë thënë. Ore, kur thua loja, është tjetër gjë dhe qëndrimi që rri me atë është tjetër gjë. Po patjetër se argumentoj. Ju lëvizni po, ju ju po, përdorni çdo lloj personi, ju përdorni çdo lloj personi për të çuar këtë flirt falso që keni. Po sikur e ke ngritur ti, me po, pra. përkëdhelje, jo po e kam si në vend vajzës time, pra, ndoshta pastaj ju keni përfitu nga kjo pra, situatë. Është duk sikur flirt, mund të është duk sikur flirt. Nuk është ashtu. Ku ta di unë, nuk e di. Nuk e di. Ti ke qenë i pari, ti ke qenë i pari që ke ke lënë hapësirë gjithmonë për dyshime dhe dyshimet e kanë çuar përpara lojës. Çfarë duhen ty dyshimet e mia, ti vazhdo lojën tënde. Patjetër, për këtë jam unë pjesë pra. A më pyete pse s'më pëlqen loja ime, për këtë jam unë pjesë. Po pra, ty s'të pëlqen pjesa që unë luaj me këtë gjë. Po, edhe s'jam bo ndonjëherë pjesë e kësaj lojtare. As nuk ka dash njeri, a ka thonë njeri hajde? Po, pse do ma thush hajde? Jo Zero. Po dhe të kishe thënë hajde, s'kisha ardhë. Edhe, edhe, jo, jo, edhe të kishe shku në men me thonë, s'do thoja kurrë. Fare, zero. Se s'je për atë punë. Po s'jam, as du, fare.